Grabitja me maska janë rikthyer sërish në akset rrugore të vendit tonë, duke na kthyer pas në kohë dhe duke kujtuar ngjarjet e tmerrshme të vitit famkeq 1997. Burime nga policia e Vlorës bëjnë me dije se në aksin Vlorë-Kot, gjatë mbrëmjes së dieshme, persona të armatosur dhe me maska në vendin e quajtur Urrës Klapit kanë ndaluar një automjet ku brenda tij udhëtonin dy shtetas. Në kërcënimin e armëve, ata kanë mundur të grabisin 1 milion lekë, sende personale të lënduarve, si dhe automjetin me të cilën udhëtonin ta shtetas, të cilët kanë ngelur në mes të rrësirës në rrugë të madhe. Menjëherë në vendngjarje kanë shkuar forcat e policisë së komisariatit të Vlorës, të cilët në kohë rekord kanë bërë të mundur dalimin dhe arrestimin në flagrancë të një prej grabizëve, konkretisht Besmir Dana, 28 vjeç, si dhe gjetjen e automjetit i cili ishte braktisur nga autorët. Në momentin e ndalimit, 28 vjeçari Danaj ju sekuestrua arma e tipit pistolet model 54, ndërkohë që policia po punon për kapjen e personave të tjerë që me sa duket tashmë janë identifikuar nga uniformat blu.